Sot do përgatitim mashure që ka tradita. E kemi largë ujë, kemi hedhur ujë, ta mbulojmë me ujë. Dhe gjatë zjerjes e shikojmë nëse është zjerë apo jo. Zakonisht kërkon 20-30 minuta, sepse kam dhënë më shumë ujë se duhet. Kam hedhur një kanellë. Tani do t'i hedh një kap me sheqer. E trazojmë. Tani nuk përtohet të bëhet, se vuri është i gatshëm, tamam për ashure. Sheqer mund t'i hidhni sipas dëshirës tuaj. Ta shikoni ëmbëlsirën, si e doni më të ëmbël apo e doni mesatare. Pas kësaj i hedhim 3 lugë me një seshte, 3 lugë gjelle, e trazojmë mirë. Bëhet shumë shpejt dhe bëhet edhe si ëmbëlsirë dhe zakonisht e bëjmë për ditë me 4 dritë. Po për qef mund ta përgatitësh. E mira ishte që unë ta kisha trejtur një qik atë një seshtenë me ujë. Ishte gabim që ta bënja direkt këtu. Megjithatë, duhet ta bëjmë që të tretet dhe të tretet. I hedhim arra. Brenda. Hedhim 3 karafilka. I hedhim rushkat thata. Trazojmë. Mos harroni këtë gabim që bëra unë, mos e bëni juve. Një seshten duhet ta tretni me ujë, pastaj ta hidhni këtu. Dhe shumë punë për të tretet. Mua më pëlqen i kokanat, i hedhim sa kokanat këtu. Një fëmijë pëlqen shumë. Ka një aromë të shkëlqyer. E lëm të valoj. E provojmë për sheqerin. Që kemi mundësi të shikojmë se që duhet të qëmë shumë jo, po besoj që të duhet. Sheqerin e ka tamam. Dhe ashuria është gati. Tani do keni kujdes se kur keni hedhur një seshtenë, ajo dhe mund të ngjitet, kështu që s'ka nevojë që të ashu. E mbyllim zjarrin. Ja, na u tret një seshteja. U tret po në qik me zor. Kështu që mos harroni ta tretni një seshtenën me ujë, pastaj ta hidhni kështu. Zakonisht ashtu e tretim për çdo gjë. Unë nxitova një qik. Megjithatë edhe kjo është bërë mirë.
Sa që se e kemi të nxehtë, duhet ta hedhim nëpër tasa ose nëpër finxhana që janë kastile për këtë pa bisht. Shkoni se po më ndonë në sështeja, po ja dola. Okay. Ka një aromë të shkëlqyer. I hedhim edhe kanellë, sipër kanella është shumë e mirë dhe shumë e shëndetshme. Sipër i hedhim me carat të tjera. Edhe kështu të na gjej gëzuar nga mot. E ta ham gëzuar. Një vit i mbar o Zot.